Inteligjenca suedeze sheh aktualisht Rusinë si kërcënimin më të madh për sigurinë e vendit. Në një paralajmërim, agjencia SAPO e vuri theksin tek agresiviteti në rritje i Rusisë dhe tek rritja e ekstremizmit. Alarmi vjen pas një shqetësimi të ngritur më herët nga shërbimi sekret ushtarak, që e konsideronte kërcënimin në fjalë më seriozin që nga lufta e ftohtë. Kërcënimi vjen përmes infiltrimit dhe ndikimit në vendimarrje, por edhe nga aftësia për të krijuar një strukturë sociale alternative. Për shembull, të kemi një rend alternativ pushteti. Shqetësimet për Rusinë dhe aktivitetet e saj destabilizuese ishin në fokus edhe të samitit të grupimit Bukureshti 9, që përfshin antarët e NATO-s në krahun lindor. I pranishëm në kuadër të vizitës së tij treditore në Evropë, presidenti Joe Biden riafirmoi angazhimin e Shteteve të Bashkuara për sigurinë e vendeve në fjalë, të cilat u bashkuan aleancës pasi kishin qenë në sferën e ndikimit të Rusisë gjatë luftës së ftohtë. Tani, ato e shohin ekspansionin e ambicieve të Moskës me shqetësim. Angazhimi i Shteteve të Bashkuara në NATO, e kam thënë për po e them sërish, është shumë i qartë. Neni 5 është një zotim i shenjtë i Shteteve të Bashkuara. Ne do të mbrojmë çdo milimetër të territorit të NATO-s. Mbështetja për Ukrainën dhe NATO-n ishte misioni i vizitës së Biden në Evropë. Ai e mbylli udhëtimin e tij me shpresën se ka bindur aleatët evropian për angazhimin e SBA. Tani, ata shpresojnë që ai nuk do të lëkundet kur të mbërrijë në Washington për të përballur me kritikat e republikanëve mbi kostot e garancive të tij.